Mirë se vini në të ardhmen. Aktualisht jeni të prekshëm këtë kohë nga mashtrimi dhe shkënjimi sepse energjitë e kësaj kohë janë që juve duhet të lini anën praktike të jetës dhe të fluturoni në një botë plot fantazi. Mendja juaj ka fluturuar në kullota të gjelbërta dhe ju mund ta gjeni veten duke ëndërruar tërë ditën. Ndoshta juve do të bëni një eksplorim të filozofisë, jeni duke eksploruar nga celulari juaj, po kërkoni çështje të besimit, se si do t'i zgjidhni problemet nga ana filozofike. Prandaj është kohë, një kohë e mirë ndoshta që të fluturoni në këtë dimension. Nuk është koha për të marrë vendime të rëndësishme që ndryshojnë jetën, ose për të hyrë në marrëveshje që kërkojnë gjykim. Pra përpiquni të kënaqeni, të fluturoni në botën plot fantazi, të dëgjoni muzikë ose të shikoni filma dhe të lexoni filozofi. Realisht këto gjëra jeni duke bërë tani dhe nuk është se jeni shumë të lumtur që po bëni këtë. Gjithsesi, ndoshta juve do të keni pak problem të shprehni veten në marrëdhënie të ngushta. Dhe kjo mund të jetë pak shqetësuese për ju, marrëdhëniet e dashurisë ose marrëdhëniet angazhimet që keni me partnerin brenda në shtëpi. Ju mendoni se përgjegjësitë që të qeni bashkë është shumë vështirësi, po nuk është dhe aq. Jeta është më e mirë kur njerëzit rinë së bashku dhe ndajnë së bashku shpenzimet. Dhe ndajnë së bashku shpirtin, dhe ndajnë dhe ndërtojnë së bashku, dhe ndajnë emocionat. Kështu që absolutisht është më mirë që t'jeni dy persona se sa t'jetoni vetëm. Ndiheni pak të shqetësuar në këtë kohë, po përpjekjet tuaja për të bërë ndryshime realisht janë të fuqishme dhe juve do të përpiqeni për t'i bërë këto ndryshime. Ndoshta jeni në vendin e punës, bëhet lufta e zyrës, ndoshta lufta e karrigës, siç ndodh zakonisht. Dhe ndoshta afërkimet me të tjerët dhe ju nuk po e kuptoni pse ata duan që të hedhin poshtë përpjekjet tuaja, po cilado qoftë shkaku në këtë rast bëhuni të durueshëm dhe nuk është mirë që të takoni kokë më kokë me të tjerë, duke bërë sqarime, pra lëreni për pak më vonë kur t'jeni të favorizuar në këto muaj, do me thënë në fundin e javës së parë, fillojnë situatat, rregullohen. Formalitete, gjëra që kanë të bëjnë me dokumentacionat, fillojnë edhe zgjidhen tani, kështu që vetëm bëni durim që të vi ky momenti, të vi momenti juaj, pra t'jeni në kohën e duhur për t'i zgjidhur situatat. Do të kaloni këto situatat e paparashikueshme që keni kaluar kohët e fundit dhe do bëni shumë ekspert nga këto situata. Do të krijoni këtë fondin, do me thënë që ky është një lloj aftësie që e keni fituar nga puna e vështirë që keni bërë këto vite, nga përballjet me sfidat. Dhe tashmë do të keni mundësi që do të afrojnë të dalësh në pa, pra njerëzit kanë mundësi ta shohin këtë personin që ka bërë kaq shumë sakrifica dhe ta të kenë respekt dhe mirënjohje për të. Shpalosen talentet tuaja. Eksploron, fillon të eksplorosh edhe ky eksplorimi të bën që të marrësh drejtimin në jetë në një nivel të qëndrueshëm, pra vendos të themelin e ri që ta bësh jetën siç do. Kështu që kjo mënyrë do t'ju lejoj që të fitoni më shumë dhe të dalë në papun a juaj përfundimisht. Mbrin ky lajmi mirë dhe e kupton që je në krye të punës. Fillojnë këto ndryshimet, fillojnë ndryshimet, ndoshta teknologjia do të ndryshosh, ndoshta ju bleni një celular të ri ose diçka teknologjike që të jetë më fleksibël edhe të ndihmojë në punën tënde.
dhe do të niseni në këtë rrugëcim përpara. Eksplorojni me kujdes opsionet, uluni mendohuni, kujdesuni para se të filloni këtë kapitull të ri. Ky mik i dashur kthehet në jetën tuaj dhe do të stabilizoni marrëdhëniet me këtë personin që do të sjellë ndryshime. Do të luaj një rol të rëndësishëm në jetën tuaj ky njeri sepse sjell shumë dituri në tryezën tuaj të bisedimeve dhe të veprimit, të bërit të gjërave mënyra se si ky person i bën gjërat është fantastike. Dhe kështu që fillon një fazë re, është një fazë aktive që sjell zhvillim, ka një potencial të ri. Duhet të jeni shumë i lumtur që situatat tuaja fillojnë të ndryshojnë, të arnisi rezultati punës tuaj që keni bërë këto vite dhe tashmë merrni shpërblimat. Unë ju uroj suksese, unë do të kthehem përsëri, do t'ju tregoj ngjarje interesante. Deri atëherë ju uroj të keni shumë fat.